Në fillim ishte fjala, e fjala ishte në hyjin. Një kjo fjalë, në një kytë mister kshnedhash, një kjo fjalë është bë konkrete. Një kjo fjalë ka marrë mish, ka marrë natyrën njerëzore, e tashmë, një kjo që është fjala e atit të gjithë pushtetshëm, e ati zotit të mistershëm, mitana misteret, i flet njeriut. Për mes Krishtit është goja e atit që i flet njeriut, i drejtohet. Çdo gjë që Krishti ka me thënë takim me njerëz, çdo gjë që ai ka me shpreh, është në mënyrë konkrete, ajo çka ati don për njeriu, mendon për njeriu e kërkon për njeriu. Ta ndigojmë pra atëherë një këtë fjalë, një këtë zë, sepse ka diçka me na thënë, të vërtetën tonë, atë vërtet që askush s'mund të më na hek. Krishti është fjala që ati ka dashur me na drejtu ne. Le ta ndajmë pra Krishtin, vetëm atë, askën tjetrën.